O, neve s'na bon gjo as virusi as pandemia. Neve do me na qi nanën pakujdesia. Po qysh s'ket bre n'gjendje një biznes thjesht me zhvillu dhe me çu tej në fund? Ha? Qysh? Qit pyetje e kom. Që unë ta spjegoj qef. Kur e mirsha picën, ja nisha me qel brumin, e lysha me diçka për fundi. Bëni çka pjo tham. Unë s'ja qi pandeminë e nanë se që unë ju vi nëpër shpia ju kapi ju rreh me papuqet kupatillës te pjellni macat larme. S'ma kini pa anën tjetër medaljonit ju mu hala. Qyt këtë rëlloni e prej gishtin në rende, paramene në rende. Tani në thirrë Xhemajl, a po më qenë në emergjencë e kum prej gishtin. Qysh more me t'çu në emergjencë këtë pandemi unë për një grrith vogël, a je more normal? Ky tjetri e merr edhe i aty sos picat i bën si futa. Ama veç për fundi o shef. Fift na fija për fundi autobusit, o. Pesë konsumatori patëm, tetë gjashtit paknaqën. Normal, myshteria i paknaqën, thirrët dhe ta më kthemi paret. Pare nuk ka, pse s'ka pare? Se ky trulloni tjetër shkon edhe blen me këtë pare që i kena pas mill, veç mill. Qysh more po me në të që pita marot veç me milla? Kua prashuta, kua suxhuke, kua hudra, kua lakna, kua kepa, kua furla, kua e këto? Veç pak Xhemal, prit, ata krejt kanë lyp margarita. Pse me blena përshute, kpurdhe, suxhuke, pse me ja qitë tonat harq? Qe! Asi kjo, hiq, trllan. Përveç asoj, ti kishe po bëj delivery. Mas pari nuk e din dallimin e pallatit të rinisë me pallatin e drejtësisë. Shkon atje kishe po kishe po delivery pizza, tu ka bo pizza kaçan, ku ta pizza kaçan. Trllan. Unë e di fort mirë e di, për shembull e di pallati i rinisë që o këndejna që shkojsh dhe ky pallati këndejna ky i rilindjes. Çeli bre duel. Thirr mu konsumatori aty ma bën, fali zotëri po, para mene, Pica është e kafshume. Qysh more? Qysh more kafshume pica e myshterisë, po ju kum thonë kur doni me hongër, marreni picat për veti, hani jo të konsumatorëve bre. Ua juve jav hongshin nonat, jav hongshin ato gjarpnat me zile, jav hongshin njëra be. Qa po ju thom ju parazita? Që kjo është hera e fundit? Lulije, merri, merri këta idiota në dorë, merru me ta, se nuk jam ka mujën e mo. Edhe pse, hera e fundit kur i more në dorë, nuk është që e ke kollë fort. Pasha zotin Xhemajl, unë e boll mirë, boll idenë e mirë e pata, po tash që punoj me njerëz që i kanë ka dy durë të majta, unë s'kom qa bëj. Ti blejnë je ma mirë punëtorët e tu. Ja, ja, ja dhe që të s'ki faj, që të po ta pranoj. Qëre Lulije që po ta? Nëse s'um vini me na ide që i bjen paret në kosë, deri në ora 6 mas dite. O për pa t'ja pa ta pa qi atë nonë e me të mshel Schengen vizën me ditë që i mshtin qeli me shtatë asllona kur nuk e lodhe me dy sapuna në dorë. A për një që po thëm? Ditën e mirë ty Lulije edhe juve tjerve ju mortë motja. Shihem gjashtë. Ue nëntor! Kush o? Ane, Liria! A shka më bo telefoni kuq? Më madhia je ti? Qysh pa thu? Që të shputën ta shoh? Ti mund t'jesh ujk po duash të na ngrënish. Hajde të tash nëntor se nuk thira mu shegor këtu. Aha, po ta shoh dorë me mill. Ti je dhelp, na këtë fore nuk e hanë keci bardhosh. Harro. O, me gjithë mua që po thiri, hajt lekrit, lekët po. Fol, fol, hajt se hajgare po boj, hajt. Nga? E po Lulja qysh deshti më na i ngul para Xhemajlit, e njeve qysh tha, a këta i kanë dy dur të shmajta. Veç për me pshtu e bëthën e vet na i la tonve fajin. Po një me e poshtra, marre do të m'i ardhë. Që ta dhe po thëm? E thash ate t'ju mbledhi tonve e të bojkotoj na Lulën. E, e dhe të sheh tani kush i ka dy dur të shmajta e kush jo. E Xhemajli që ja dha punën, e thash t'ja dishtojmë na. A? Ti ki shumë drejtë të liri pajtona me ty. Që ta dhe po thëm? Që ta dhe po thëm? Që ta dhe po thëm? Liri mos blloko, pajtona me ty plotësisht. O, e desha që unë përkro. Po jo marë mos bën hajgare, po ti e meriton mu përkrah në çdo iniciativë. Pa sharo po, se ti, se ti kërkon nuk e lësh kurrë në glloça, o qashtu. Që ta dhe po thëm? Për shembull ti as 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 nuk ja dush kujt keqen kurrë në jetë. Që ta dhe po thëm? As nuk kom ni najherë që ti e tradhtoj dikon ose i bojsh dika dikujt keq ose me ner me thonë hajsh mut mas shpine. Ti je veç e zeza vetit pa sharopt. Oh, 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 nëntor, oh, ajo goj. pas shiqer që po të qet. O, lumja one, për ty pa e mirë je, e pa fart ja ke qëllue. Mutin e majsh? Qysh pa thu? Shumë mirë nive, ik hup harro këtë numër edhe mos më thirr mos se si ti problema o një me gjeta, more vesh. O, o, pes, o, o, o idiot, pa kur ta kom ngulun e tyje, pas kur e ke lyp vet, normal. Ec ec ik harro këtë numër dal për dredharake, ec e di une, ti thu so ide jemja, so ide jemja, të na krejt i bojsh ti të na thu, valla u kon ide nëntorit, u kon ide nëntorit. O sherrin ki mu ma po, apo një që pa të tham? Po po kismet, hej, haj shko haj klyshtë e tua, shka bo një unë kohë t'lirë ju dhe në dinake. Zhogan! Kush urdhon? Po ma mirë shurdhon se sa si ti, që si rrep e kuqe në zanë e pidhevit. O ngobre, o veç a kalo që ka pandami. Ua, se pa ta nxjerr shpirtin me qëta gishta kur s'ko me lënë. Qëra, pandemia kalon, po ti s'di hapshtojsh. Se nuk e di hapshtoj se mas paja e virusit që të po shkipke, ty e rros hund pa maskë në bëth huja. O, mos, mos fol mëre mo, nalu! Cof, cof, kop kërsit pinotit, edhe një mati që më ka shkëma njërë ta liri. Qysh jeni, qysh jeti që jetoj vetë, me ta qu zoti me ta marrë shpirtin, katastrofë, vje era, mykt, ket, ket banesës. Gjën këshia tek mas dy jave si dhel për e coft. Katastrofë bëhet. O, mos njell kob! Edhe a di, a di që e, vjen era, era mizat, era coft, a di që e kundërta e pajshllokit. O, nalu pa të thëmë se shpirtin ko me ta nxjerr, nalu! As nuk ka kush me net me pasu me varikin, as me net gati banesës, se ti jetojsh vetë, nuk ka kush me net me ty të na mo. Apo më kuptojsh? Pa sharo Po më shelat qaro, po laskët! E, mizat gjithë ka. Cof qen! A një unë po cofi veç a di çka pe thi luli pikazoj që dashte m'ja ngul sa kraharori. Tung. Hej, nëntor, që po bën? Ej, teta Lule, më kom thira shpejt, sa s'ka thira drejt kush me brina, më ta mush menën më ndryshe. Më thirrin telefon, tha hajde bojkotojna Lulën, që foli para Xhemalit që dhe me kishe ti ki thonë për neve i kanë ka dy ti kom shmajta. Kështu tha Liria ty, a? Hajtë se flas une me to. Hajt se e shejo. Pasharo po, tash, a tha me bojkotua me sabotu nuk pe di diçka sigurt, ama unë e thirrish tash ato, edhe të kallzoj, rrin lidhje mos gabojmë shkel telefonin. Kallzoj ty me një herë pasharo. Okej. Haj tu. Qa pa do, nëntor? Teta Liri unë e gore bona pak ma herët. Pasharo pse unë nuk menoj keq për ty. Për një me. Një mea. Po de? Po ty pes edhe gjeva unë pa thonë, o nëntori nuk ka djoli keq, veç ka dole se ka herë mënët më ta ngul. Qato të tjera, a din që mos mu keq kuptu në i sen, ngom. Kallzo ma një herë shake plani mi bo lulës pa shërupt. Lulësa, po të bojkotoj në të tonë. Hup që e nonën, harro këtë numër, a morre vesh. Bojkotu, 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 sabotu, sabotu, sabotu. Hajde nëntor, a fole me to. Po, me sabotu, tha. Po, a? Hajde se ka me po ajo folk mirë. Faleminderit shumë që më kallzove, ej. Mos ta peci. E, a di çka, mos fol nëse për qeverinë ruse se ajo punon për Putinin, apo më nisha po thëm. Jo, bre, jo, mos tanin. O nëntor, a je tu e di që si kena punë të mirë? Po ku mi pas punë të mirë, që ra qeveria, copa u bone për një pozitë opozitë. Lebe qeverinë, pozitën, le, po na, na si kolektiv si kena punë të mirë. A e nive që tha Xhemali, nëse s'vim na, me naj ide në deri në ora 6 ka mu mshel ambasada. Qa kena me bona tani? Ta lulja më kallzo diçka drejt. Po, mëre? Kur i ki marrë rrogën për herë fundit? Rrogën për herë të fundit, pff, në dhjetor, po m'doket. Çka pja pizor? Çka pja pizor pa shoh, po ti si me punë si pa punë rrogë s'po marrish. Mos bënej gore, edhe ta lule unë punoj sigurim, unë jam me nxjerr dikon jashtë kur bën problem, nuk jam unë këtu për me zhvillu biznese të vogla në Kosovë, se unë od ekonomike s'jam, besom. Po bre nëntora mos së bash ashtu se me bo mu mshel ambasada, çka bën ti tani? Mu mshel unë apet e ruj se dikush do të me rujt, po hajde se ti gjinesh diqysh. Po po tu gjind jam, unë e menzi po gjinda që aty në zyre me dokumente, që sa jem tu punu s'pja di punën qysh duhet me krye, lema me hi naj furra, naj marketa, plus a marrin, a nuk marrin, a pishe çfarë krize është? E kom një ide, me qenë një pizzeri, me bo pizza në ambasadë me shkep delivery. Pizzeri? Po, pizzeri. Pizzeria, ke ide e jemja, po e dhejtët në to. Hajde naj sen tjetër, nëntor. Që të ta lule dhe një po thom unë e muj me ta nxjerr dikon jashtë se edhe muj edhe me shkollë të mesme. Ama unë në fakultet si jam, mos bënaj gore. Hajde dhe lodhe ata kry pak. Po të lodhë të kom kryt, hajde ta lule, mos bënaj gore se katastrofë po flaj. Më ka marrë malli për suarek. Pani dhe bir, hajt flaj që aty unë e pas pak thirë dhe garant kujtohet naj sen. Hajt, zemra jam një man. Hajt nijem, nijem, hajt se po vojnë edhe dera ta kqyr kush në derë. Mos ga bë me qelë. Ja, ja, çfarë? Më koftë liria se na e nisi njeri që e ka dhënë përpara si tigër, dhomë nuk e qeli. A më koftë njeri normale qeli se më ka marrë malli me pa njeri me sy. Mos gabo me çelë se garantu ardh najkush me të pshty dhe ta ngjet virusin, ngom ti mu. Jo, jo, mos ta nin se s'e çeli, hajt tung. Tung, nëntor. Hajde tung, Mos e çel. tung. Jo, jo, s'e çeli, mos ta nin, tung. Po bëj. Ti ti, e, dakor. Si ma qaqi mallë ti? Jo s'ma poshtë, ty ty. Jo s'ma këtu. A, ne, ne. Po, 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 mos po e kor, qishtu. A, për mos u mërzit. A, o, tha ma kore. Aj, të në të smuj ke kalu ti. Mos po e kore. Aj, bënë burrë. Po në burrë. Diqa. Për mos më lodh. Me rëndësi, ngom, ngom, që unë ta maj ballin. Pri ta maj unë ballin, shtini gishta në gërklon, e ngus gërklon edhe vjell pak. Haj, kush mos ki pina i sën prom, kallzom drejt. Mu jo, bre. Jo, mirë, që me rëndësi. Temperaturë s'paske, të ip, ta ka mundu lukthin e sa në kjo ngër gjel, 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 puj, o, moj, në i sa po mos u mërzit, tash ta bojnë në ty një çaj me hitha. Po, të ip, të ip, veç po, po një vjella, puj, puj, to, to, a i mirë, ani, ani, shlirosh, ani, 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 që, veç pak të lejtë, Puj, të dojë. Ah. A je ma mirë? Shko t'ikin djersta. Të gjyrë. Të gjyrë djerst. A je mirë, Basre? O Nora, unë e mirë jam bre po. Ta ipi, ta ipi nuk o hiq kur qysh. Ipi s'është aty. Hajde, apo vjen me pi çaj. Hajde se e kum lon filmin veç te shpica kena me prek play. Po pret. Që Nora, rrshoti filmin unë po vi. Jo, jo, s'pe lshoj pa ardh, se e kum përvlu çajin. Ej, fara pejman, ciki caki ciki ciki të dët. Hajde. I bëj Nora, dy të të tjetë. Për 5 minuta aty jam. Qe 5 orë je tu thonë për 5 minuta, Basri. Hajden. O ja banora, Hej, nëntor. a mundesh me më më thirrë? O nëntor o bir, E, pse? se qashtu më thirrë në nënafi. Po ti be nëntora si tu fol kur me në nënafia? Pse? Po më unë po foli veç me ty thash hajca me bo mahabet. E, që është e kam pru do burra. I ka porosit Xhemajli që të me kurin aplikantat mi shkry ala ma shumë i nxerr pare. Po që thoj shka o kismet, unë e pi ha vet. Ani ka dalje mos i ha kejt. Po, po, ka dalje veç, po tut na pi ha me njerë se po tut na po shkon rryma ato na prishen këto. Po s'o ka nalet rryma nëntor. Qysh jo more, ka ardh paralajmërim për shkyçe, ka ardh letra se ka pagu Xhemajli kurrë hiq. Ani ngom, ngom mirë tash. Pasria nuk është mirë. Mm, s'është ki marrë vesh ti ja, se thojsha që se marrësh vesh, nga ti ko ke njësoj si aj. Jo bre nëntor si e kam kupton, kur po them s'është mirë, jam ka menoj a ka fol me objekte në banjo, a fol me tësh njeri? Jo, knej po botë kishe s'kam kurgjo, se s'po do mu me m'bo marak, po unë një, ja di fytyrën kur, kur nuk është mirë. T'lut na pe thirr. Please, veç edhe qëtëherë, fol me to bre. Pe thiri. Pe thiri veç hatër jo se ty du shumë. Je shumë e bukur, të kom si non të kom. Jo, s'ka jame. Ani ngom, sillu mirë me to, t'lutna mos ja bëm bajat. U kryt. Hej, ha, ke ke bre qata kullore nëntor. O jo ba kullorën s'pe heki pa shop se të në nuk kom vakt me ongër këtë frizin, unë duna me kry krejt. Po aj lakman, ani, haje, haje. Ta hash nollën, Kon? rcokin, gërbën, këtë be? Shnosh, s'di qa po emocionona kur po foli me ty qështu. Ani, ngom. T'lutna që ma kryn veç edhe qëtë punë, edhe shihem ditën e qashtu. mirë. Bënu i mirë me të. Ciao. Gjugu, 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 nga ti vogli, se tash je i vogël e nuk i din do sene. Po kur vish bledh babës tën, ki me pa që ka hek baba e tan kohën të të muajt në shpinë, e kur zoni s'ju ka një. Ja, tani, tani, ora, se tani e fishllon. Fishllon se lodha ta majmun. Normal që fishllon, edhe fishllon pikëzimit që ka evlad. Hajtë se të vish ti në vjet ti, e të bën evlad, ki me pa ti qa është evladi. Po ky përvlohet për ti, o, gjigim. Hë, hë, hë. Qa ki vete, hë, hë, prej se alo ujë s'ta kum qitë, ka dalë, mos u nxej, ku po nxehesh pa ujë, që, hu. Veç pak. Shh, shuni se nusja po më thirrë. Alo? Alo, Ibro? Oj, lule me pa qysh ka qelë Ergovani jashtë, o zemra mal me të bo, krejt lulëm lule. Mi bre le bre Ergovanin tash se s'o koha mu marrë me to, po kësi, a ki bre naj ide, a menove naj sen? Për qa? Për me shku në deti sivjet. A jo, s'e paskum ditë, s'e paskum ditë që e kena lon me menu për deti, vallaj. Po për ambasadë o Ibro, për ambasadë, mos mu trullav. Shumë do mos keshni. Kush o qaty? Kërkush be. Po kujt pi thu mos kesh? O veç po po të nguci be lule me demek a din që e kum thirr këtu njerëz e kum thirr mosafir a di që bohesh marak ti për qata e pata. Kthema kamerën, kthema kamerën të shoh venin se s'po të besoj hiç që s'e ke mbledh ti najkon aty. Ah, okej. Ani. Ngom Ibro, ngom. A ki naj ide çfarë biznesi me zhvillu gjatë kësaj karantine bre? Ja vallai prit menoj lule një herë, prit se s'kum menu kurgjo. Po hajde de Ibro se s'kena vakt përndryshe me bo mu mshel ambasada unë e ti nuk shihem a e din. Pse kishe nuk shihem unë e ti? Po nuk shihem se unë ja thirri në Zvicër me punu në autocentër muj, ti je tu shit mjalt për diabet në Kosovë, qe pse? Oj nëna jem, ka, ka dal be ka dal lule prit ku e lash be një laps dikun, prit veç pi shkruj do sene thirri lule, hajt. Hajt Ibro bre ma shpejt. Hajt. Hajt lule, hajt veç ti thirri, hajt. Tong Ibro. Hajt. Oj nëna jem, ku e lash be një laps një letër dikun qëtu. Ka dal be se kishe ke nxehtë. Ku po fol pjeto qregrues? Mit, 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 mit. Ej, a pe nal që të voglin, a ja nala plloqën. Që? Dorë, majmun, majmun! O, gji pasi muti, qa u bo qej? Së veç, qa bo bojsh, s'jom mirë, jam mërzit në dorë, hajde merrëm, hec merrëm shpejt. Se ma shaki, qa u bo? Në dorë, jam mërzit për në dorë, për Gijën jam mërzit. Ka marrë malli për Sanijën, ka marrë malli për Nafijën. Për Pelën, për Taipin, për ty më më ka marrë malli. Ka marrë malli. Të kujtohet bunarin që e kena në Suharekë në oborr, me marrë ujë, me kohë, ha? Me shku masi mas shpijave, me zonë maca, ha? Masi me zonë naj, naj qave, me kuti, me si gjinë që e ngrejshe ti, unë e lejsha shtagën, nxejshe macën. Me janë një herë bukës shpisë, më ka marrë malli në torë, nuk jemi maru për banesa, në torë të kom gatu mu çmen, çu hajde merrem shkojmë Suharekë, në torë, hec. Hej, o më korë. Rri që aty se është ora policore, nuk guxojna me dalë se na mysin dajak. Po s'o ka mani për orë policore, unë ka du mu çmen, ja kom nis me fol me brushat dhome, o ma hajvon. O një brush dhome, i ki borenët pasha ropt. S'o është e jemja nëntor, është e babës Norës, po po thom po foli me to. Mos që me me brushat huja. Jo, i më po thom po foli me brushën nëntor. Ja e kam gojsha jo, ma korë. Çu hajde merrem shkojmë Suharekë. Hec. Hec mësi. E Norës çka i bojsh? Qysh Norës çka i bojsh? Marrë me veti Norën, qysh? Aha, thash që se përdorish mo. Jo, që që e jo ma gara, i vonë. Ngom, a një farë me brushën bile? Nuk është e jemi, është e babës Norës. Si ci ash, koprac. Në torë që po shkojmë. Ngo veç pak, më gojsh du më të kallzu diçka si Jo, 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 s'du më të ngu në torë, çu hec, folim, kërë, folim, s'du më të ngu. Po po thom, po po thom, ngom. Ngom, që ti pe marrish Norën po shkoj Suharekë mirë shumë super. Kur shkoni atje bini depresion se ti e pa punë, Nora o pa punë, nuk ini me hongër, nuk ini me pi, ti mu m'lypish pare, unë e pare s'tjap se ti je mut, e ngjojsh vetin far muti je. Tona shka bohet, shka bohet, Nora lyp mu divorcu. Kur lyp Nora mu divorcu, ti nuk mundesh mi pa fmit, nuk mundesh mi pa fmit e mbysish vetin se bish depresion, bish depresion, bohesh katastrof, edhe pi atyt, po të keq, kështu që ma mirë rri qaty ku je, Super, rahat, i kthehesh edhe pak normalitetit, kthehemi këtë në ambasadë në punë, kthehet normaliteti edhe happy end. Qysh po thu? Po thom gom, ti e marrësh Norën, mirë shumë, shkoj Suharekë super. Veç, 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 pak, prit, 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 qëtu në fund qysh po thu? Qëtu në fund po thom happy end. Qy, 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 muti akullore. Qy, o muti, ku more marë, ku more, ku më që mos e mshef, mos e mshef në to. Magar, ti s'ko kërkon të ngu hiq, koncentrohu, oj kitrën e Malishevës. Jo, më të kërë të ngu, ato dy herë të ngua në dorë, po më kish marrë malli, tash u qetësova, ma mirë jo, shumë ma mirë jo. Po, hajde merrem tash. Qetësohu, qetësohu, mos tani se ka me kalu dhe kjo, kalon, kejt kjo pa sharo po, mos vëna e gore, ati, ati ta kisha pasën e Norën që i kisha bo. Ej, o Ivan, magar! Kisha, ta kisha pas tash, mos vëna e gore, në kom, rrima që aty mirë je unë në ambasadë kjo, as shtëpia, as banesës, as lokal afarist është, mos vëna e gore, as frigorifer s'kom pas, dhe bajë frigorifer s'kom pas, po më, pasha rob me, me pacova jam bala gjak jam bo, kush pe hon ka shorën e fundit që tu që sa kom met. Ngom, kreditin e ki parku mirë, super. Po, po, dorë, kadeti. Ku, kadeti në dorë, me shpa, ku i kom qesat? Jo, më ka dalë qesat tu kadeti poshtë. Mirë, mirë, shok. Merre se mujtë me ati se knaqë pasha robt, beso mu. Po, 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 mirë, po. Po një pse a keqa? Mos bëne e gore, mos bëne e gore, mëre, knaqesh pasha robt. Ej, mos bëne e gore, të kisha pasë një femras telefon, s'kisha thirrë ty. Si, mirë e ki. Mirë. Ma mirë tash. Po, shumë ma mirë në dorë dhe edhe shumë du. E, mos tanin, mutin e majsh? Po, që që, jo, ma gara, o kitë rre pa qefme. Mëre, mëre, arsimtare pa shpuz. Mëre, mëre, sa pa, pa rryp. Mëre, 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 fshin se lakt. Laps pa maje, si maqinë. Thellë në e dryshk. Hajde, bollit. Arsimtar pa ditar. Bollit tash më tokë. Hajde tung. Hajvan. Alo, Liri? Oj, Lule, ku je oj zemër? O llakom, o sheqeri Shengenit. Qa ki me ofru? Qysh pa menon? Çfarë ideje ki, nëse ki për me nxjerr ambasadën prej krize? A, kështu aj ty be aj Lule, pas me qelë naj kurs, kështu a di mi mësu gjinën më pa qëllais ka shpia, a di këso kursit pastrimit, ty be ndi tjetër. Po s'din dhe tjetër se s'ka kush merret me komplote tani. A jo kështu me kompot as di heq, unë ma e mirë jam ka brumi. Po dhe po thom s'din tjetër se s'ka kush bën muçka mas shpine. A jo ty be Lule s'po të marr vesh qa po thue? Okej, ngom Liri, deri në ora 5, ki vakt më mëqu email qysh me nxjerr ambasadën prej krize. Për ndryshe, lamtumirë i thu ambasadës, lamtumirë po çavrav e pluhnav. Okej? Oj Lule veç pak, a mos pa hiri ke fol me nëntorin asaj, është ka një farë pështjelloni. Që kjo mu desh. Do me thonë, ora 5, ose ti ambasadën mund është me pa veç si aplikante, edhe asi aplikante që i refuzohet viza, se ti shumë mirë e din kush e ka vulën aty në dorë. Ditën e mirë. Viqi koq. Anikja e Shengenit. Hajde Ibro. Se po më thu bro? Jo bre Ibro, nuk thash bro, thash Ibro. A, se s'taniva këtë i në fillim. A, se nive, a? Hajde nisja. Ka dal be, ka dal e lule, ka dal se pe që ta ka dhonë gjepsi që të detyr, as nuk po të një mo. Po më duket si do dokumentar të luftës dytë botërore. As mirë dita, as mirë mëngjes, sa jena diçka mes veti, a jo, a, ma lule. Po, se... Ashtë është gjete, a? Hajde dhe nisja ma shpejt. Mirë, që ideja e parë është lule me bo një spot mi sensibilizu njerëz mos me dal jashtë. Që kjo? Qa po duket? Jo, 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 nuk ban, nuk ban. Ti mas pari e qaj njeri që e then që të rregull. Shkon edhe për të pame, bile. Hajde tjetër, më sen. Tjetër, mirë, ngo që tjetër me vëmendje. Ngo. A din tash njerëzit që po kanë vakt me nejt para telefonit mi këqyr fotot e vjetra që si kanë printu kurrë. Po? A di kështu mi shtyp në album? A po kupton? Po dhe po marrë vesh? E, tash na me bo një website ku ata na i çojnë fotot, na jo printojmë edhe ja u çojmë gatshme aty në shtëpi. Hm, qa po duket? Ide modeste. Hajde tjetër, najsen. Tjetër, prit qa kum shkruaj që me çel frizer. Pa lidhje. Me maru flija me porosi, bro. Ani flija me porosi. Se me pica fet e bënën. Ti me rende u preve këshyr me fli kallu tash. Hajde tjetër najsen, Ibro. Ani të më thonë qëto me ushqim pi ka përcej. Këto ka përcej shlirë se nuk jeni të ushqimit jo. Hajde tjetër. Tjetër, libra me porosi. S'ka fitim. Naj video, Ja. naj video ku i mësojmë njerëz naj sen. Qa po duket? Qa tu ka tek bre me qësi video mi mësu njerëzit? Lej bre rahat njerëzit në këtë krizë. Hajde tjetër najsen. Tjetër. Për besë s'ka mo lule, s'kom shkrujt naj sen. A po, a? Po, ha. Ngom diçka ti mu. Nëse unë edhe ti e hupim vendin e punës, e mshele që e ambasadë, dije që fajtori je ti. A more vesh? Hajde ta shtung se erdhën këta gjirafa mallit më apru pakon ushqimore. Mos i la më prit. Po ka dal e lule, ka dal. Po ti a the s'ko mo? Po ti ketë mi bone bajat. Që? Po si bona bajat unë, ato ishin kon bajat prej fillimit. A në thu ma ma bot bile. Që? Ma bot? Po. Qe ma bot? Deri në ora 5, ki kohë më mëqu email. Me një ide që duhet, me një asi ide që i ke shqyrtu të paktën dy herë me veten. A more vesh? Jo, jo, sot mu e ty rrugë në ndohen. Hajde tung tash se lash njerin më prit, s'ka kuptim. Hajde del del motra jote a baba dikur se po ftohesh aty çka ki me dal ti. Që? Tung bre Ibro. Mo, mos dil. Manoli. Fol bre. Fol çka ki. Marë ti më thirre. Ja po, më falni me, më fal, më fal se nervoz me tjetër kanë e ti pe hanë po. Fal. E mos tani se mos i magjistarëne, po shnoshin njerëz me fjalë. O, nuk jam mirë, be nëntor, nuk jam mirë, hiq. E, veç ty po muj me të kallzu, se s'um p'jan kuna tjetër kuj. Pse, ku po dem? O, be, ja kom nis me fol me gjygyma, nëntor. A, ni nuk o naj sen. Ti folish nuk o problem, po problemi o kur ata ta kthejnë. O, po ma kthejnë, po ma kthejnë, sidomos ai i vogli. Ton ditën u myta tu rrok me ta. Ngom, e kom një link, ta çoj ato të kallxon qysh me zavensu lulën artificialisht te shpia. Qysh e ljo, po? Qysh e fol ma lidhe? Mos mi harxha tu, nëntor, mos mi harxha! Ani, a di çka, qysh po menojsh ti që unë po rri n'disponim këtu veç që një muj? Ej, nuk kam vakt unë me marrë, a ki naj ide nëntor me ma dhon për biznes, se du m'u prish me lulën për qëtë punë. Hajt loçka jam, hajt. Hajt jepma naj ide, se ty se ti din. Si sa nuk kam menu pasha robt, nuk kam vakt me menu, pasha zotin jo, bile ej, a di çka, e ke një aplikant ma herët, pasha robt, e një aplikant. Pse be po rren, pse be po rren nëntor, pse po rren, pse po rren? Pasha zotin s'po rrej, ke një aplikant, tha, e kum zbulu një vaksinë, duna me shku urgjent n'Gjermani, thash ai, ma normal ti, krejt bota m'shet ki me shku n'Gjermania, tha jo du me shku, ta kum kap për floke, e kum nxerr jashtë me shkel ma. Hiç s'jam ka të besoj, veç të dish. Punë e madhe mos besofsh, për veti e ki. O! Ha, ç'a ki, ç'a ki? Dhomi. Në të tanë, kurgjo s'është. Cili? 32-shi. Ku pe di unë cili, zar pi ftoftit po më dhem. Oh! E, o nëntor, ku, ku pe ka ftoft tash pse ka fut? O, po kom harru që nuk kom dhomë 32 akullore që knej kom hongër. A je ka ma jep naj ide, a nuk kom vakt unë me marrë me ty këtu, hajt loçka jam. Ah, po e kom një ide. Hajt. Me më çu te doktor Besari Vitadenti në Dardani, nuk o larg. Po, po, se kesh lopën e se s'po kom punë tjetër veç me në bëthën tone, që? A një ta jap një ide? Që, që ta jap një ide të mirë, a më çojsh? Hajt ama një herë idenë tani të kqyrim. Që, ideja o kështu. Kur dikujt i dhem dhomi, si për shembull mu që tash, ti e marrish, e çojsh te dentisti edhe e kthejsh apet n'shpi, e kryjna qët shërbim, vajtje ardhje. Po për ashtu e kanë taksi bekin pse më na thirr neve. A po çosh ajo? Jo. Muti më është. Pa qije none, nik. Muti. Ej, nëntor, nëntor. Qysh ke sa link be? Qysh ke sa link? Hajde se ta bëj forward. Çka ma bën? Ta bëj forward. Çka? Forward, ej. Le rrin ta. Le, hajt, shoh ta. Hajt u. Oh. Hej, o Xhemajl. Alo, Xhemajl? Xhemajl? Luljeta? He, o Xhemajl, a bon bre, a kish pas mundësi me na lon edhe pak kohë, të paktën edhe nja një orë, se qyre, na idenë e kena gati, po veç thash të ushtroj unë ma mirë që kur ta prezantoj a din ty me të pëlqy edhe mos me na... Shhh, Luljeta, në rregull jemi? Qetësohu, në rregull jemi. Po jo, unë e... S'ka nevojë. Unë e qetë jem, po po kam qef me ta prezantu idenë se... Luljeta, unë ju kërkoj falje për presionin edhe zullumin që jau kom bo. Deshta me jau kërku hallallakun. Bile bile, më shkoi mendja me thirr një takim virtual edhe me ju kërku falje një nga një. Paramendoje, me i kërku falje edhe nëntorit. O, Xhemajl, a je mirë se po më tut diqysh? A je mirë? Po po, Luljeta, shumë mirë jam. Veç e kom pa një andërr. Ah. Ku, ku. Xhemaj. Xhemaj. Non? Pse bre bir, pe muna vetën? Për çka po foli non? Po lej gjinën rahat, se a pe sheh çfarë krize, se s'po bohesh ma i butë me ta. Për çfarë krize ki fjalën? Korona. Ku po e di koronën e non? Ah, çka di nona. Xhemajl. Ha? A ki temperaturë, o bir? S'di e non, s'po kom me qa me mat. Hajde ta mat nona. Ja, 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 non, nuk po më si stash kom me dalë me lujt me top. Hajde nona, t'i lan durt një herë. Tani di luj. Ja, ja, non, ja, se i kum lo pak ma herët, s'po du. Xhemajl. Në po mëj. Ha. Bone testin. Bone testin, non. Maturës. Ej, non. Testin maturës e kum bo mati, po ti t'ka met trauka që atje. Se normal që të koronës o bir. Qysh cilin? Po non, ku po di ti koronën more? A, ki nevoj a s'ki e di nona. Qemajl. Hë. A pe bon testin, apo vjen ta boj une? No, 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 nuk kam nevoj me bo testin. Hajde me nonën. O, non, o, non, mama, se s'po du me bo testin, nona! Mama, o, non, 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 e, ma mund si tash, nona, ka bleni këshini të pame, kena me dojnë me lujtë të temas. Apo një, e, nona, ma, ma, no, nona, ma, ma, nona, nona, ma, se, që, që, tani të mo, kom i kërku folje krejve, i thom që më falni, ku më bo djali mirë. Ani non, ma se ma, e, a, no, ku më kërku, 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 folje, në më falë. Ere, he, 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 lëmë të rime që dhe falë.